Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka qenë i pranishëm në Tepelen ku është shpritur nga simpatizantë dhe banorët e zonës. Basha është shprehur se tashmë qeveria socialiste po numëron ditët e saj të fundit, ndaj të gjithë në 25 prill të votojnë për forcat opozitare, të cilat do të sjellin ndryshimin dhe mirëqenien ekonomike për çdo familje shqiptare. Mirë se u gjej, vëllezër dhe motra, mirë se u gjej, zonja dhe zotri, mirë se u gjej, të rinjet e reja, rroft labëria trime, mirë se u gjej në zemër të Kurveleshit, në Tepelenën e historisë, në Tepelenën e Ali Pashës, në Tepelenën e krenarisë, dhe këtu bashk me vëllezërit dhe motrat tona, afër nga Memaliaj dhe afër përmetit e kulturës së frashëllimve, këtu ku për shekuj me radh ka rrahur zemra e shqiptarisë, mirë se u gjej, faleminderit për mikpritjen tuaj. Rrugtimi ynë sot ka nisur nga jugu e do të përfundoj në veri. Ka nisur nga Saranda e do të përfundoj në Tropoj. Por jo, nuk do të ndalet aty. Dit pas dite, deri me 25 prill, deri sa ne këtë energji ta kthejmë në vot për ndryshim, vot për numrin 9, vot për Shqipërinë, vot për Tepelenën, vot për Labrin, vot për shqiptarët. Ndaj, jam i mbushur me entuziazëm, sepse entuziazëm shpres, besim tek ndryshimi, shoh në syt e çdo kujt që takoj, të nënave, për fëmijët e tyre, të baballarëve që kërkojnë siguri për të ardhmen e familjeve të tyre. Ndaj uftoj që këtë energji të jashtëzakonshme ta konsiderojmë të pakufi, t'i hapim e t'i zgjerojmë radhët e bashkimit për ndryshim të aleancës së fitores së gjithë Shqipërisë dhe gjithë shqiptarëve. E të mirëpresim aty të gjithë vëllezërit dhe motrat tona, të cilët presin me pa durim ndryshimin e vërtet për çdo shqiptar. Kudo në këto ditë e në këto javë të jashtëzakonshme, takoj nëna të shqetësuara për fatin e fëmijëve të tyre, që janë apo që duan të largohen, e të tjera me sytë mbushura me lot nga fëmijët e larguar në emigracion për shkak të 8 viteve dështim, 8 viteve premtimet pambajtura, 8 viteve të mbushura me gënjeshtra. Tepelena nuk i duron gënjeshtrat, përmeti dhe kultura, Memaliaj nuk i duron gënjeshtrat. Këto treva krenare që kanë prodhuar figurat më historike si Ali Pasha e vëllezrit Frashëri nuk mund të pranojnë 8 vjet gënjeshtra dhe pastaj të njëjtin dështim të trokas për herë të tretë në dyert e punëtorëve, e buqve, e banorëve të Tepelenës, Memaliajt, kulturës dhe përmetit. Por ai që ju la 8 viteve numro, po vjen prap, po troket prap. Mos ja hapni derën të keqes për herë të tretë. Ai që nuk bëri asgjë për 8 vite, nuk bën dot më asgjë. Nënat që takoj duan shkollim dhe punësim për fëmijët e tyre. Baballarë duan vende pune të sigurta, paga më të larta. Fermerët duan subvencione mbështetje, siç marrin vëllezërit tanë në Kosovë apo në Maqedoninë e Veriut. Ju doni dhe meritoni
që pasuria më e madhe në botë, uji, të jetë pasuri dhe bekim për familjet tuaja. Ja tek shtrihet Vjosa. Vjosa e bukur, një nga bukurit perlat e natyrës shqiptare, një nga perlat e mitologjisë. Dhe ky burim i pashteshëm uji duhet të kthehet një burim pasurie, duke bërë të mundur që Tepelena, Memalia, Këlqyra, Përmeti e gjithë kjo zonë të përfitoj nga turizmi, nga zhvillimi, nga mikpritja që është tradita juaj. Por nuk e harroj as Kurveleshin, ku 8 vite dështime, po thu se i kanë zbrazur fshatrat. Fshatrat e Kurveleshit, ku janë pothuajse 90% e banorëve të larguar për shkak të mungesës totale të mbështetjes. E di fare mirë, ju e dini një fare mirë, nga Bënça në Nivicë në Regjinë. E dini që bashkë e filluam rrugën, sot po ju them, bashkë do të vazhdojmë deri në Borsh rrugën e Bregut, që do të lidhë Tepelena dhe Kurveleshin me trevën e Bregut, e do të bëjt mundur që zemra e shqiptaris, zemra e labris, tjetë zemër e zhvillimit ekonomik dhe turizmit për çdo shqiptar. Sepse qeveria jon do t'jetë qeveri e gjithë shqiptarve, vlezër dhe motra, zonja dhe zotri. 8 vite i ka lënë në balë të gjithë shqiptarët, i ka lënë në balë të djathtë e të majtë, ndaj dhe braktisin Tepelenën, Kurveleshin, shtëpitë e tyre, të djathtë e të majtë. Sot ju them, bashkohemi të gjithë bashkë për ndryshim, duke votuar aleancën për ndryshim, sepse nuk ka ndryshim pa e larguar atë që 8 vite e la Shqipërinë vend numro. Atë që për 8 vite nuk bëri asgjë, e nuk u kujtua për asgjë tjetër, përveç se thumba, batuta, arrogancë dhe tallje në kurriz të prindërve, në kurriz të fëmijëve, në kurriz të familjeve shqiptare. I them sot çdo shqiptari, unë do t'jem kryeministri i gjithë shqiptarëve pa dallime politike. Programi ynë, plani ynë i punës do të bëjt mundur zhvillimin ekonomik, punësimin, pagat, mbështetjen e fermerit shqiptar, që tjetë edhe ai kryenart dhe po ka që i këmbur nga ana financiare dhe ekonomike, sa vëllezërit e tyre në Kosovë. Por që ndryshimi të bëhet i mundur, këtë e keni në dorë ju. Që ndryshimi të vi, duhet jemi bashkë për 25 prill e të votojmë numrin. Votoni numrin 9 për fëmijët tuaj, votoni numrin 9 për familjet tuaja, votoni numrin 9 për punësim, paga, pensione dhe dignitet, për ndryshimin e vërtet, votoni numrin. Sepse vetëm kështu do të bëjmë realitet shpresat tuaja për ndryshim, besimin tuaj pa lëkundur tek vetvetja, tek familjet dhe besimin atyre që është lëkundur nga 8 vite keq qeverisje. 8 vite vend numro e keqa troket prap në derë. A do t'ja hap Tepelena derë të keqes? 4 vjetë të tjera si këto që shkuan do t'jenë shkatrimtare për Shqipërinë. Do t'jenë fatale për Tepelenën, për Kurveleshin. Nuk është zgjidhja që të sjellin punëtor nga Bangladeshi në Kurveleshin dhe Shqipërinë e zbrazur nga shqiptarët. Zgjidhja është të sjellim investimet në Tepelenë, në Kurvelesh, në Përmet, në Këlqyr, në Memalia, anë bashkë Shqipërisë. Dhe ta mbajmë këtu rinin tonë të mrekullueshme. Ju drejtohem në veçanti ju, ish
minator dhe minator në pension të zonës së Memaliajt, me të njëjtin mesazh që dhash nga Bulqiza, me të njëjtin mesazh që dhash nga Prenjasi, brenda 6 muajve të parë, statusi minatorit, statusi atyre që kanë kaluar jetën e tyre në tokë, përfshirë afro 14.000 pensionist minator, do të negociohet dhe do të miratohet nga qeveria e ndryshimit që do të votoni me 25 prill.